Shqipëria po josh çdo ditë më shumë prodhuesit e huaj për të tregtuar produktet e tyre. 14 kompani të njohura në komunën e Fermos në Itali janë drejtuar Tiranës për të prezantuar produktet e tyre të enogastronomisë me synim ngritjen e një tregu të sigurt në kryeqytetin shqiptar dhe më gjerë. Kreu I dhomës së tregtisë në Fermo të Italisë, Nazareno Di Chiara, thosë se iniciativa erdhi pasi është konstatuar se konsumatorët shqiptar I pëlqejnë produktet e këtij rajoni, që nisin nga vaji I ullirit tek makaronat e djathrat e llojeve të ndryshme. Abbiamo notato che c'è un apprezzamento dei nostri Kemi vënë re që produktet tona të enogastronomisë vlerësohen nga restorantet dhe supermarketet, veçanërisht në Tiranë. I pëlqejnë produktet tona, ndaj vendosëm të zhvillojmë këtë iniciativë e për të favorizuar produktet gastronomike këtu në kryeqytetin tuaj. Kemi sjell produktet cilësore dhe të vlerësuara. Jemi krenar që kemi prezantuar këto prodhime. Shpresojmë në rezultate pozitive. Ndërsa këshilltari I dhomës së tregtisë së Fermos, Primo Daketi, thosë se pret që pas njohjes së produkteve të nisë bashkëpunimi mes kompanive shqiptare dhe atyre italiane. L'iniziativa, come diceva Nazareno Di Chiara, che iniziativa per presentare prodotti tona tek restorante, supermarkete apo më gjerë, do të na shërbej për të njohur më mirë me produktet tona dhe shpresojmë që kjo të rrisë bashkëpunimin në interes të dy vendeve. I pranishëm në prezantimin e produkteve, zëvendës ministri I bujqësisë Alban Zusi garantoi mbështetjen ndaj investitorëve italian në vendin tonë. Dua të shpreh gatishmërinë e qeverisë dhe ministrisë së bujqësisë për të zgjeruar dhe forcuar bashkëpunimin me Italinë, veçanërisht me komunën e Fermos dhe komunën e Ankonës, jo vetëm në sektorin e agrikulturës, por edhe në sektore të tjera. Më shumë se 50% e investimeve të huaja në Shqipëri janë italiane.